Ha. Ha! I see you. I see you! Oh, shit! Kroko! Përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët. Pa na kthen ku pa kjo lojë. E kum kry Granny nishin, dyshin, treshin, katërshin, a peshin, s'po di sa ka pos Granny edhe me moca edhe pa moca. Shqipet e mija, ka qenë një kohë Shumë e frikshme kur e kom lujt Sa tu ecë nëpër shpije, sa tu bo Tu sene vene, kështu që erdh dita me e lujt shqipe një lojë e re që ka ardhë Në realitet jo prej firmës tamon i Grannyt, po e kanë bërë remake Granny treshin me shumë sente Dhe me thonë e ki mundësin me ik shqipe me balon Pastaj mundesh me vendos portala do si far aviona që fluturojnë plasma gun e kësi me radhë mirë po ato do i bojna herën tjetër jeni tu, tu i pa coinsat këtu coinsat merren kur lun Oh my god, mundesh do me thonë ki edhe diçka ekstra Edhe Chaos 5, ke i bjen se ka 3-4 granny i kije Oh my god, ok, na pe prekmi play Edhe po e bojna të me thonë gjyshja me përdur atë farë drunin që të rren Ose dinamit Pastaj ky farë gjyshi me atë farë shkopin kështu a me shotgun Isha thonë me shotgun, Slendrinën s'pe qesëm shqipe, më falni ama nuk muj me qitë Se te për shumë nervozon, a din, ajo uh, Ok, pja bojna qëtë ultra language, itemin, pe bëjnë preset një extra option Au, visuals effect, dhe me thonë efekti visuals. Nëse që pe bojna normal, që që kjo e para shqipe, që kjo është ma e mira. Okej. Okay. Në to po shqipe shumë sa në kos, po foli ma shumë. Edhe pse e kum lujt atë, ko që...